Mbajtja e qenit brenda në shtëpi është haram i madh. Dhe jo vetëm, por kjo t'i hup sevapet edhe nëse janë sa kodrat. Kështu thonë hoxhëllart, por cila është e vërteta? Qëndroni me ne. Përshëndetje miqtë mi, paqja e Zotit qof mbi ju. Sa i përket mbajtjes së qenve për ujitjen e shtëpisë, kopshtit, mbjellave, të kornave, fabrikës, ujitjen e kafshëve apo për gjuhëti, askush nuk e ka ndaluar këtë gjë. Përkundrazi, ka ajete kuranore dhe gojdhëna profetike decidive që e pohojnë atë gjë. Në Kur'an përmendet posaçërisht se çdo prej e kapun nga qenë e gjuhëtisë mund të hahet pa ndonjë nevojë për pastrim të me tutjeshëm. Natyrisht, prerja e një qenit të gjuhëtis bie në kontakt me pështymen e qenit që e lën në plag. Megjithatë, kjo nuk e bën mishin të papastërt. Kemi ajetin kuranor në kapitullin Maide, ajeti 4, i cili thot yes'alunaka madha uhilla lahum ila akhir al-aya. Të pyesin ty o Muhammed, çka u është leju atyre? Thua ju, atyre u janë leju të gjitha ushqimet e mira dhe ai gjahu i gjahtarve, që realizohet përmes shtazve të dresuara, që i mësoni ashtu siç ju ka mësuar juve Allahu. Hani pra atë që gjahtuan për juve dhe më parë përmendni emrin e Zotit. Keni dërguar nga Allahu pse Zoti shpesh dhe mund shpejt merr mos. Këtu fjala ma alimtum min al-jawarih mukallibin në librin e Imam Aliut është gjetë se e ka për qëllim domthon chat. Kurani flet edhe për njerëzit e shpellës, të cilët ishin një grup veçanërisht i devotshëm, njerëzish, dhe subjekt i një mrekullie dhe bekimit të madh nga Allahu. E megjithatë, Kurani është i kujdesshëm për të theksuar se njerëzit e shpellës ishin shoqëruar me një qen. Dhe se si njerëzit ashtu edhe qeni ishin subjekt pra i mrekullisë dhe hirit të Zotit. Lexojmë bashk kapitullin Kehf, ajeti 16 deri te ajeti 18. I than një një tjetrit, strehoni në shpel. Zoti juaj do t'ju begatoj juve nga mshira ati dhe do t'ju përgatis për veprën tuaj atë nga e cila do të keni dobi. Dhe ti mendojnë se ata jenë të zhuar, por ata jenë gjumë, dhe ne i rëtullonim ata herën të djathë dhe herën të majtë, kurse qeni i tyre, kjo është poenta, kishtë të shtri dy komtë për para ty në pranë hyrjet shpelës. Imam Gjahidhi prej djetarëve të njohur klasik Mu'tazili ka shkelqy në interpretimin e këtyre vargjeve kuranore nga kapitina Kef, kunder tjera ka thonë, meditoni me vëmendje këto ajete. Ata nuk morën si shok dhe mik besnik që të banoj me ta në shpel askon tjetër përveç qenit. Nuk morën as kafsh tjera, si që ishte kali, devja, gomari, delja, plumi apo gjeli. Të gjitha këto janë kafshë shtëpiake që mbahen shtëpi, që shëshrohesh me to dhe në udhtim dhe ta lehtësojnë shpërnguljen prej një qyteti në tjetrin. Njerëzit gjehtojnë edhe pa qen. Ata kënaqen me shumë gjëra tjera. Megjithatë, ata në shpellë nuk zgjodhen asnjë prej tyre përveç qenit. Ata ishin evlija të Zotit, pra ishin rob dashur të Zotit dhe të ndihmuar prej anës të tij. Dhe nuk e zgjodhën qenin për tjetër, vetëse për një veçori e cila nuk gjendej në kafshët e tjera. Pastaj në këtë tregim kuranor, qeni përmendet sërisht dhe raportohet prapë për gjendjen e tij, ku i plotësisht mi thot: "Se yaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum." Disa thonin, ishin tre vetë, i katërti i tyre ishte qeni. E disa të tjerë thonë, ishin 5 veta e i gjashti i tyne ishte qeni, duke supozuar me atë që është sekrete. Derisa të tjerë të thonë, ishin 7 veta e i teti i tyne ishte qeni, thuaj vetëm Zoti im e di numrin e sakt të tyre, deri në fund të ajetit 22. Pasi përmendi këtë varg, Gjahidhi thotë, kjo është një argument tjetër se qeni është i qmueshëm dhe ka vlerë të madhe në Kur'an. Pasi Allahu e radhiti dhe e beri të katërtin e tyre, dhe ja bashkangjiti përmendjen e ti përmendjes tyre, dhe nëzori përmendjen e ti nga origjina e përmendjes tyre.
sikur të ishte njëni pej tyne, i pra i barabart edhe i ngjashëm me ta, ose diçka i afërt me ta. Nëse nuk do të ishte kështu, vargu kuranor do të formulohej në një mënyrë tjetër, do të thoshte, shembull, ata ishin tre veta dhe me vete kishin marrë edhe një qen. Sepse ekziston dallim dhe ndryshim i madh gjuhësor, midis shprehjes kur dikush thot, me ta kishte edhe një qen, dhe fjales se ti, qeni ishte i katërti i tyne. Pra ndërtimi i këti ajeti kuranor në vete, sikur po a lavdron qenin, sikur ishte i katërti i tyne, pra ishte me ta. Pastaj Gjahidhi vazhdon edhe shton, thot nëse thoni, kjo është një thonje që Zoti i Madhërisëm nuk e transmitoi në emën tina, por përkundrazi ai e transmitoi atë në autoritetin e tjerëve, sepse vargu në fillim tha, disa prej tyre thonë ishin tre veta e qeni ishte i katërti i tyne. Themi, po kjo është e vërtet, me gjithat, kur përshkrimi i tyre, si kur përshkrimi i tyre të ishte i urryer, do të urrente edhe Allahu, dhe nëse do të ishte haram, një formulim i til, do të denoncën të Allahu. Pra ndaj, për deri sa nuk e mohaj Allahu një gjatë të til, por e beri Kur'an dhe e lavdraj atë kuptim, gjatë të cilin nuk e mohan as intelekti, as gjuha, atëherë si fjalim, në një formulim dhe cilësim të til, konsideruat që vetë Allahu e ka aprovua dhe ka shpal. Pra si që përshofim, Allahu i madhëruar në këto vargje të Kur'anit lavdishem, e ka lavdua qenin dhe ka puhua se ai ishte rojtari i këtyne evlijave të Zotit brenda në shpellë. Nëse qeni ishte larg tyne, dikun larg, në bord shpellës, nuk do të thuhej që ishte me ta, i treti apo i katërti i tyne. Tjetër, ata nuk e morën për gjueti e as për rujtjen e bagatis. Tjetër, çfarë dallimi ka shpella me shpinë për shembull? Nëse lejohet që evliat e Zotit me marr qenin e tyne në shpell, pse nuk lejohet me marr qenin në shtëpi? Ka mundësi që dikush mundohet këtu me na nxjerr çimën në vuajë dhe me na thonë se kjo është një legjislacion i popujve të kaluam që nuk punojmë na sipas tij. Pse? Sepse në legjislacionin tonë ekziston një hadith aty që thotë që kush e mban qenin i hupen sevapet, i paksohen ose i zëvgluhen sevapet. Themi, para se dalim të ky hadith që ata kanë përmend, shëriati i popujve para nesh në Kur'an vlen edhe si ne edhe për neve shëriat. Për ndryshe, cila është urtësia e përmendjes se kësaj poente këtu në Kur'an? Hadithi e had, i vetmum, i gradës ahad, që kundërshton një ajet kuranor, nuk mund të merret për bazë. Kjo është rregull usuli. Hadithi ahad nuk mundet me specifikua, nuk e ka atë forcë, nuk e ka atë fuqi që mundet me kundërshtu ajetin kuranor, nuk e ka fuqin. Në këtë ajet kuranor, u pa në njërë qarë që qeni ka qenë me banorët e shpellës në shpellë, dhe shpela është sikur shpia. Kalojmë të hadithi i tyne me cilin ata i në argumentua që është haram me majtë qenin shpi. Hadithi thët, kush mon një qen, përveç qenit që është për gjueti apo për të rujt baktin, ati i paksohen se vapet dy kirat. Kirat, disa transmitime tjera ka ardhë që është për qëllim sa kodra e hudit. Qyre, kajt ato hadithe që për një punë shumë dvogël të regojnë ose sevapet më dha, ose gjinohet tepër më dha, ose hubjet sevapet të shumë ta, dine që këto hadithe fillimesh kanë problem. Ska mundësi logikisht një hadith me o thonë për një punë dvogël. Në këtë rast, kush e mon një qen, një klysht vogël i qet me hangër me pi, mrena në shpis, ose e ka një dhomë mrena shpis tina, mi hup se vapet gjdo dit ka dy kodrat më dhame se vape, përshkak një qenit vogël, kjo është pak sa absurde. Në një transmitim tjetër, kjo hadith ka ardhë me një shprejhje pak më ndryshe, thët, për gjdo dit i paksohen se vapet
sa një koder, sa një koder kerat. Djetarët polemizuan për shkakun e paksimit të sevapeve, edhe si pas djetarëve tradicionalist, nëse kjo gojdhon mirët se jemi rëqin, interpretimet matë arsyshme si pas me e jënë, pra i paksuan sevapet për shkak të komunësime konë, qëllimi këtu i profetit Muhammed po fliste për shkak se ai që janë ka mundësi me i dëmtue kalimtarët e rastit. Për para njerëzit nuk i kanë pas se kushte që shikim në sët. Dy i paksojnë se vapet për shkak se në atë ko ishte shumë e vështirë të mbajnë e qenë njërë të pastërt. Tre i paksojnë se vapet për shkak se në kohën e tyre njerëzit në anën tjetër vdisnin urije dhe ishte shumë e paarësyshme që një pasanik të hargjente para për mbajtjen e një qeni për saltanet e kumshiu i ti mos kishte buk me hangër ose me çka mi ushqyu fëmijët e tina. Kjo është absurde. Pra ka mësi profeti Muhammed këtë hadith e kanë thonë një kontekst caktum, për një rast caktum, për një kohë caktume. Dhe përgjithësimi i këtij hadithi në çdo kohë, në çdo vend, deri në kiamet, është shumë absurd. Tham që këtë transmitim ka ardhë i paksuat shpërblimi një kerat. Transmitimin e parë tha dy kerat, ta shtu kemi një kundërshtim tekstit. Tekstit kundërshtan tekstin. Dhe kjo është një shaj që ky hadith ka diçka, ka psu ndryshim gjatë transmitimit gojor tina. Sepse pejgamberi a.s. një herë ka folë si fjalë. Mire, pse na u transmitu një dhe me dy transmitimit ndryshme? Dikush ka ndryshu diçka. Disa djetarë janë mundu të arsitojnë këtë mos pajtim të tekstit, duke thonë se kjo është për faktin se paksimi i shpërblimit është i kushtzuar varësisht prej dallimit të rrethanave edhe të vendeve. Mundet me kondej dikun i sakt kë interpretim i tyne. Kanë thonë ndodhë që paksimi i dy kerat të vlej për ndonjë lloj qensh që dëmton më shumë, apo ndodhë që tjetë paksimi i shpërblimit për disa vende i specifikum. Për shembull ai që e mon qenin Mekë ose në Medinë ose në vaktin e Haxhit e kështu me radh. Mirë, po profeti Muhammed tham që fjalën që e ka fol para një audiencë të caktuar e ka fol vetëm një herë. Momenti kur ky hadith transmetohet me 4-5 shprehje ndryshme, atëherë ka thënë që ka luajt diçka aty, pra nuk është autentik, nuk është original, ka pasur ndryshim. Kjo është kur njerëzit i bazojnë, dhe më thonë, qashtjet e tyne fetare, bazojnë dinin e tyne në hadithe diskutabile. Qka është e vërtet ajo që duhet me ditë kur të flasim për mbajtje në qenit të shpi? Është që nëse i shikojmë këtë ato hadithe që e në thonë për qenin, edhe mundohem me i dalua kohën kur pejgamberi a.s. i ka thonë këto hadithe, e shofim se mbajtja e qenve dhe dispozitat rreth tyne kanë leviz në një konotacion të ndryshëm kohor. Shembull, në fillim, është kone ditën, gruja edhe kur ka dalë natën me kry nevojën e saj, e ka marë për dorë qenin. Tjetër, qet e pam, në ligjëratën tonë kalum, se kalonin e për xhamin e profetit Muhammed dhe askush nuk bënte asgjë. Pra lejohet të kalonin edhe mrena xhamis pejgamberit a.s. Pra është kon shumë e zakonshme dikush me pas që edhe qet me ua në për Medine. Pastaj një ditë kur profeti Muhammed pa një klysh me cilin luan të Hasani dhe Hyseni që kishte hy në dhomen e ti, a i tha, qka është kë klysh oj ajshe? Si duke ishte i fleqt ose ka bëzhurën, qka është kë klysh në shtratin tim? Edhe, gojdhona thët, Gjibrili nuk me erdi për këtë shkak, për këtë arsye, nuk hyri brenda, në kuptimin. Do të shofim këtë hadith, kur do të flasim në ligjëratën e arshme, a hyn me leku mrena nëse është qenin shpi, do të flasim gjën e gëtë rrëth kësaj problematike, do të asarojmë me një dhe do të japim interpretimin tonë rrëth ti hadithi. Pra, po shofim që qashtja e rrëth qenve ka ndryshu, në fillim lejohoj, pastaj e kufizoj, pastaj tha, qka është këtë qenë që ka hinë dhomë, si duket kur sahabët, kur disa prej sahabëve kanë dëgjuar që pejgamberi alayhis salam ka përzon qenin prej shtëpie, kanë filluar me i mbyt qet.
Derisa kur pejgamberi alayhis salam ka dëgjuar që në dinë po i mysin njerëzit qetë, kanë filluar me i mbyt qetë, atëherë ka thonë, është dalë dhe ka thonë publikisht, qka është puna me këta qenë? Lërë një rahat, mos i mbytni pra, sepse ata jenë ymet prej ymeteve që i ka kriju i madhi Allah. Ha, leni, qka është puna me qetë? Ka thonë, leni mos i mbytni qetë, sepse ata jenë komunitete, jenë populata, popullime, ymete të cilat Allahu i ka kriju si kur ju. Dhe në këtë rast ka lejua që mu mbajt qeni i gjuetis dhe qeni që e ruën baktin. Ka leju dhe më hëmë mu mbajt disa loje qeve. Edhe aj vetë profeti Muhammed në rinjën e ti të hershme thua që ka rujt baktit dhe nëse ruën baktin në shkretin është e pamojshme mos me pas me veti qenë. Duke marë parasysh këtë realitet, e shofim që pejgamberi alayhis salam, varësisht prej ndryshimit kohës vendit edhe të rrethanave, e ka jep edhe fetvan, deliktin. Sot ka ndryshuar koha krejtësisht. Profetin këtë hadith edhe nëse e marrim parasysh, nuk tha që kjo fjale imja, që po e tham tani, vlen për çdo kohë dhe çdo vend, denjë kiamet. Vlen edhe për Arabinë edhe për Evropën, edhe nëse ndryshon ushimi i qenit edhe ndryshon, nëse ndryshon vendbanimi i qenit. Nuk ka thonë kështu. Për këtë arsye marrja e këtij hadithi, edhe nxjerrja e tij prej konteksti, edhe përgjithësimi i këtij hadithi me çdo kohë, me çdo vend, me çdo njeri, me çdo rrethon, mua më duket shumë i parasishëm. Shtoja kësaj që ky hadith bjen ndesh me ajetin kuranor, i cili tekstualisht po thot, po pohon që evliat e Zotit e kanë marrë qenin me vetin shpellë. Atë çish ka mundsi tashti? Një njeri i logjikshëm me bën këtë pyetje. Si ka mundësi që pejgamberi alayhis salam me kundërshtu Kur'anin? Çish ka mundësi? S'ka mundësi. Pra, fare let pejgamberi alayhis salam këtë hadith që përmendën pak më parë po fliste për kohën e tina, për një kontekst në rrethon të caktuar. Çfarë na pengon sot ta mbajmë një qen? Qeni ta ketë një kolib apo një shtëpisë të vogël në balkon ose në oborr ose në pullazin, që të ushqehet me tepricën e ushqimeve tona. Që në për nga neve në Kosovë, në rrethonat e Balkanit me mojt një qenë. Pra po për sërës, sot ka ndryshu koha dhe nuk është gjendje ma që shka qenë në mesjet, edhe qetë ka ndryshu dhe papstërtia nda i ty në ka ndryshu. Në koha në sëqme, si dhe mos në Evropë, ju e dini, ka restorante për qenë, ka spitale apo stafat për qenë, ushqimi, pastërtimi, mjekimi, e tjerë janë shumë nivel të lantë. Kështu që nuk ka dalim sot me majt një qenë dhe me majt një mace. Në kulturën evropiane përindimore dhe në shumë kultura tjera sot, qeni ka një pozitë shumë të naltë sociale në jetë edhe në familje. Ashtë jo arsysh me tash, duke u bazuan këtë gojdhon dhe vetmume, që është dhonë për një kontekst saktu mesjetar, ta marrim edhe të bojmë analogji me realitetin bashkohor dhe të andalojmë njerëzve afrimin ndaj një krijese kaq të rëndësishme dhe kaq inteligjence në emën të fesë islame. Ata de facto e çmojnë sa të qenin shumë, e dojnë qenin, e trajtojnë mënyrë shumë shembullore. Qeni që shtrajtohet në Evropë nuk trajtohet asnjëri te na. Mbajtja e qenit është si me rrit pra një mace, të mbash plumba, të mbash kafshë dhe shpes tjera. Njësaj, nuk ka shumë dalim. Duke marë parasysh kushtet që të sekem, mbajtja e qenit në shpi, pra nuk ka kur fartë keqe, po mëse ketë e kanë boa dhe evliat e Zotit në shpil. Hadithi po fliste në një kontekst të saktum dhe edhe nëse është i sakt, pra ka të bëj me një rrëthon, me një kontekst të saktum, qeni besnik është maj mirë se shoku të rrëthar, ka thonë Ibn Abbasi. Në takimet e ardhshme do të flasim se a hyn me leku në atë shtëpi ku ka qen, a jo, edhe a është e vërtetë se qeni i zi është shejtan? Cili është kuptimi i këtij hadithi nëse edhe ky hadith është i sakt? Deri atëherë mirë mbetshi, natën e mirë.